Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Pacea, mëshira, rahmeti dhe begatit Allahut qofshin mbi ju. Të nderuar teleshikues të TV Ikres, mirë se takohemi këtu në TV Ikre, në emisionet me tematik fetare, në të cilat diskutojmë temat të cilat janë aktuale, por njëkohësisht janë edhe një mundësi e cila ju ofron dëgjuesve tanë për sqarime të ndryshme përsa i përket temave apo çështjeve fetare në jetën tonë. Sot, mysafir, kemi hoxhën e nderuar Riyat Efendi Kalisi, imam në xhamin Xhedid Isabeu në Serov të Shkupit, me të cilin do të diskutojmë mbi temën si nën kuptohet dunjaja dhe ahireti nga këndvështrimi fetar. I nderuar, mirë se erdhët, është kënaqësi t'ju kemi në emisionet tona. Mirë se u gjetëm, ju faleminderit shumë. Atëherë, pa humbur kohë, i nderuar, ka mundësi fillimisht të na shpjegoni pak se pse pikrisht kjo temë? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderimi dhe lavdrimi takon Allahu xhalla xhelalu. Ato e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë falje kërkojmë. Përshëndetjet e përzemërta Muhamedit alayhi salam ja dërgojmë familjes së tij të pastër, shokëve të tij besnik dhe gjithë besimtarëve që e ndjekën dhe pasuan rrugën e pejgamberit alayhi salam deri në ditën e fundit. Se përket pyetjes suaj pse kam filluar me këtë temë, është se ashtu si e kuptojmë në një gjë, një send, në ashtu edhe sillemi rreth asaj. Dietarët thonë el mafahim tu'athiru 'ala al harakat wa al sakanat. Të kuptuarit e gjërave ndikon në lëvizjet dhe sillet e njerëzit. Ashtu si e kupton një gjë, ashtu edhe sillesh rreth asaj. Njeriu që e din vlerën e arit, ai e ruan atë dhe nuk e humb. Mirë po nëse nuk e din vlerën e arit, por e konsideron atë si një metal i cili nuk ka vlerë, njeriu e humb atë. Nuk e ruan dhe e humb. Njeriu që nuk e din vlerën e namazit, ai nuk e fal namazin. Mirë po njeriu i cili e din vlerën e namazit, e din shpërblimin e namazit dhe e din dënimin për atë të cilin nuk e fal namazin, ai nuk e lën asnjë namazin pa marrë parasysh në çfarë gjendje është. Kështu është edhe me dunjon. Njeriu i cili e kupton mirë dunjon, i cili e kupton vlerën e dunjas dhe të ahiretit, ai mundohet që ta shfrytëzon dunjan, që përmes dunjas ta fiton edhe këtë botë, po ta fiton edhe botën tjetër. Ju falënderit i nderuar. Atëherë, a kërkohet prej muslimanit të punoj vetëm për dunja apo vetëm për ahiret? Unë mendoj që muslimani asnjëherë nuk është i plot, përderisa nuk punon për ta ndërtuar këtë dunja, por nuk punon gjithashtu edhe për të fituar në botën tjetër. Muslimani nuk është musliman i mirë, ai i cili punon e lën këtë dunja për ta fituar ahiretin, por nuk është musliman i mirë ai i cili e lë ahiretin për ta fituar këtë dunja. Por muslimani duhet më mundu me fitu edhe këtë dunja, por me fitu edhe botën tjetër. Argument për këtë kemi ajetin kuranor, ku Allahu në surën Bekara thot, wa minhum me jekulu rabbena, ka disa prej njerëzve, Zoti i lavdron besimtarët thot, dhe ka prej besimtarëve të cilët vazhdimisht thonë, rabbena atina fit dunja hasene, o Zoti jon, na jep në këtë botë të mira, pra nuk e haron besimtarit mirën këtë botë, wa fil akhirati hasana, dhe na jep të mirën botën tjetër, wa qina adhaban nar, dhe na ruaj nga zjarmi i xhenemit. Pra besimtari, përmes këtij ajeti kuranor, ne nën kuptojmë se besimtari vazhdimisht e kërkon të mirën këtë botë dhe me shfrytzu botën ashtu siç duhet jetën e kësaj bote, por besimtari asnjëherë nuk e haron as botën tjetër. Pastaj e kemi edhe një ajet tjetër kuranor ku Allahu xhalla xhelalu thot: "Wabtaghi fima ataka Allahu" Fima ataka Allahu ad-dara al-akhira. Thot Zoti bën përpjekje për ta fituar ahiretin përmes të mirave të cilat i kemi dhënë, wala tansa nasibaka min ad-dunya. O Zoti thot mos e haro atë pjesën që e ke në dunjë. Kështu Zoti na kërkon që na me fituar ahiretin, por njëkohësisht mos ta harojmë edhe dunjën. Për këtë arsye, njerëzit që më së miri e kanë kuptuar Kur'anin janë sahabët, shokët e pejgamberit alayhi salam. Ata kanë punuar gjatë ditës, por nuk e kanë harruar Zotin as gjatë ditës, por as gjatë natës. Gjatë ditës edhe kanë punuar, kanë shkuar dikush ka qenë tregtar, dikush kanë qenë punëtor i thjesht, e dikush ka pasur ndonjë punë tjetër, por ato gjatë ditës gjithashtu kanë punuar dhe kanë adhuruar Zotin, por po ashtu gjatë natës përsëri e kanë adhuruar Zotin dhe nuk e kanë harruar Allahun dhe nuk e kanë harruar ahiretin.
Pra muslimani, si musliman i plot, asnjëherë nuk e haron dunjan përderisa në dunja jeton, por nuk e haron as ahiretin përderisa çdo ditë më afër ahiretit shkon. Ky është muslimani i vërtet. Për shkak se na ashtu siç e dim, ne jemi ummet i mesëm. Zoti po neve thot: "Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata." Ne juve ju kemi bë ummet i mesëm. Ne nuk e harrojmë as dunjan, por na nuk e harrojmë as ahiretin. Na nuk e harrojmë shpirtërorën, por nuk e harrojmë as fizikën. Na jemi me të dy palët. Pra, me mendu që ka punë vetëm për dunja dhe ka punë tjera të cilët janë vetëm për ahiret, unë mendoj që kjo është gabim. Nuk është ajo sikur për shembull dunjaja është nganë djath, dunjaja është nganë djath ndërsa ahireti nganë majt, nëse shkon ka e djathë nuk mundesh me shku ka e majta. Kjo është gabim. Një besimtar që beson që ka punë që vetëm për dunja dhe ka punë vetëm për ahiret, këto janë gabim. Për arsye se vetë sahabët kanë punu punë dunjas dhe pikërisht prej vetë punës dunjas është mundu që ta fiton ahiretin. Jo rastisht Omeri radiallahu anhu ka pas shpresë që të vdesë në treg. Kjo është e çuditshme. Ka dikush që ka qef me vdek në xhami, që kjo është e mirë. Ka dikush që ka qef me vdek në sejsdë, që kjo është e mirë gjithashtu. Mirë po me kërku dikush që të vdes në treg, kjo është e çuditshme. Këtë shpresë ka pas Omeri radiallahu anhu. Nëse parashtrojmë na pyetjen se pse Omeri ka pas dëshirë me vdek në treg, për arsye se Omeri aq mirë ka kuptu vlerën e tregut dhe aq mirë ka kuptu punën e dunjas, sa që ai ka punu me nderën këtë dunja dhe ka kuptu tregun si një derë që e qanë drejt e ahiretit. Na, nëse punojmë për këtë dunja në nënkornizat e Kur'anit dhe Sunetit, unë mendoj, dhe kështu mendojnë edhe gjithë ata mendimtarët fetar, se ai njeri i cili punon për këtë botë nënkornizat e Kur'anit dhe Sunetit, përmes kësaj punës, njeriu ka me fitu edhe ahiretin. Unë mendoj që kjo është një përgjigje e mjaftueshme për pyetjen të cilët më parashtruat ju. Gjithashtu, i nderuar vlen të përmendim edhe ata se nëse njeriu punon edhe për këtë botë, edhe për botën tjetër, i ngjan edhe si fluturimi të një zogu, i cili fluturon me të dy krahët. Nëse vetëm njërin do ta kishte, të pamundur edhe të vazhdoj fluturimin e tij. Kështu që nëse i ka të dyjat, edhe këtë botë, edhe botën tjetër, ai edhe jetën e kësaj bote do ta kalojë në një mënyrë pak më të lehtë, por gjithashtu edhe do t'i mundsohet që ta fitojë edhe xhenetin me anë të veprave të cilat i bën në këtë botë. Atëherë i nderuar mund të na thoni a e nën vlerëson shëriati dunjan apo jo? Apo vetëm aludon që të punohet për botën tjetër? Unë mendoj që Kurani edhe Suneti pejgamberit alayhi salam asnjëherë nuk e nënvlerëson dunjan, por e nënvlerëson punën e keqe që bëhet në dunjan. Një dietar ka thënë e dunja fil haqiqa la tudham. Ka thënë dunja janë në vetvete nuk nënvlerësohet, por nënvlerësohet puna e keqe që bëhet në këtë dunjan. Në këtë aspekt edhe Kurani edhe Suneti nuk e nënvlerësojnë dunjan. Dhe e nënvlerësojnë dunja në momentin kur njeriu e haron arsyen se pse ka ardhur në këtë dunja. Kur dunjaja bëhet shkaktar që me haru Zotin, me haru imanin, me haru ahiretin, në këtë rast dunjaja, që ka thënë pejgamberi alayhi salam, është e mallkuar. E dunja mel'une, ka thënë pejgamberi alayhi salam, dunjaja është e mallkuar. Kur është e mallkuar? Është e mallkuar në atë moment, në atë kohë kur një njeri e haron duke u marrë me dunja e haron ahiretin. Po ashtu pejgamberi alayhis salam ka thon ittaqu dunya, keni frikë nga dunjaja. Por kur kemi frikë nga dunjaja, kemi frikë nga dunjaja atëherë kur dunjaja na bën neve që ta kuptojmë këtë dunja se ajo është qëllimi jon kryesor e nuk është mjet për të kalu prej kësaj bote në botën tjetër. Në momentin që muslimani e shtin jetën e kësaj bote, dunjan e shtin në zemër e nuk e mban në dorë, atëherë dunjaja për nime është e mallkuar ashtu siç ka thon pejgamberi alayhis salam. Ndërsa nëse ne dunjan e kuptojmë ashtu siç që kanë kuptuar të parët tonë, nëse ne dunjan e kemi në duart tona dhe nuk e kemi në zemrat tonë, nëse ne dunjan e konsiderojmë si mjet që kalojmë prej kësaj bote në botën tjetër, unë mendoj se këtu nuk kemi asnjë problem dhe kështu ka thënë edhe pejgamberi alayhi salam, ka thënë pejgamberi alayhi salam në një ditë vërtet, khairukum man tala umuruhu wa hasuna amalu. Ka thonë pejgamberi alayhi salam, më i miri prej jush është ai i cili ka jetë të gjatë, por e ka të mbushur me vepra të mira. Kjo është ajo që ka thënë edhe dietari se dunjaja në vetvete nuk është e nënçmuar, por është e nënçmuar vepra e keqe që bëhet në ta. Nëse një musliman punon mirë,
Dunjaja është e mirë për atë, edhe nuk është e keqe, nuk është e mallkuar ashtu siç thot pejgamberi alayhi salam. Por nëse një njeriu punon keq, atëherë me të vërtetë dunjaja është e mallkuar, është e mallkuar për atë. Allahu në Kur'an me një jetë Kur'anor që desha ta cek është, Zoti thot innamal hayatu dunya la'ibun wa lahu. Jeta e kësaj botës është vetëm lojë dhe zbavitje. Dëfrim i rrënshëm. Një prej komentuesve më të njohur të Kur'anit, Ibn Abbas, i cili konsiderohet dia, konsiderohet det i dijes, për këtë ajet Kur'anor ka thonë se dunjaja është lojë për jo muslimanin. Kjo ajet është për jo muslimant. Për jo muslimant kjo jetë është zbavitje dhe lojë, për shkak se ai e kalon gjithë kohën me gjëra të kota, duke mashtru vetveten, ndërsa thot Ibn Abasi se për muslimanin kjo jetë nuk është lojë, për shkak se në këtë dunja ai adhuron Zotin. Si ka mundësi që një adhurim që e bën njeriu ndaj Zotit konsiderohet lojë? Për këtë arsye, ajeti Kur'anor innamal hayatud dunya la'ibun wa lahu, jeta e kësaj bote nuk është gjë tjetër përveç se lojë. Ky ajet duhet ta kuptojnë ta din krejt muslimanët se ky ajet nuk është për muslimant, por është tregon Allahu na tregon për jo muslimant, për ata të cilët nuk i kanë besuar Allahut xhella xhelalu. Ju falënderit i nderuar. Atëherë çka fituan muslimanët kur reformuan bindjen se dunjaja është e keqe? Muslimanët kur e kuptuan, kur e pat e morë, e formuan bindjen se dunjaja është e keqe, na erdhëm deri në atë pikë ku erdhën të huaj dhe na ndërtuan neve fabrikat. Erdhën të huaj dhe na ndërtuan neve aeroportet. Na e prunën neve mjetet që na lehtësojnë neve jetën në këtë botë. Po ashtu, për duke e mendu na dhe duke e formu bindjen se kjo dunja është e keqe dhe nuk ka vlerë, ne erdhëm deri në atë pikë ku plan programet i morëm prej të huajve e nuk i ndërtuam vetë. Dhe pikërisht, duke e ndjekna tani dunjan e të huajve, na jo vetëm se e morëm dunjan e tyre, por filluam të ndjekim edhe fejnë e tyre. Kishte qenë e kundërta, muslimani ta kishtë ndërtu jetën e ti ashtu si shduhet, ti kishtë ndërtu fabrikat e ti, ti kishtë ndërtu muslimani aeroportet e ti, ti kishtë ndërtu plan programet mësimore edhe mjetët që e lecon njeri ju të rrugën në këtë botë, ne jo vetëm që do të na kishtë ndjek të huajt, por bile ne kishtë ndjek edhe fejnë tonë. Kjo është gabimi i parë të cilin e kanë bërë muslimanët duke konsideru dhe duke firmu bindjen se kjo dunja është e keqe. Kjo është e para, edhe e dyta, njeriu që mendon se kjo botë nuk ka vlerë dhe nuk duhet me punu për këtë dunja, ai njeri e sjell fukarallokun, ai njeri e sjell sëmundjen dhe ai njeri e sjell ignorancën. Ndërsa ata njerëz që besojnë se nuk ka ahiret dhe duhet me punu veç për këtë dunja, ai na e bjen neve epshet e ndryshme, ai neve na e bjen drogën, na e bjen alkoolin, na e bjen bigjozin, na e bjen luftrat, na e bjen tregtin me organe, na e bjen tregtin me gjenin femërore, dhe krejt në fund ai njeri i cili nuk e beson ahiretin dhe punon veç për këtë dunja, dhe krejt në fund e cila është, dhe kjo është më e rëndësishme, ai njeri e humb edhe këtë botë, e humb edhe botën tjetër. Shumë e qartë. I nderuar, me qenë se jemi në fund të emisionit, cili do të ishte mesazhi juaj për teleshikuesit tanë? Unë mendoj dhe besoj që mesazhi i duhur për teleshikuesit e këti emisioni është që muslimani vazhdimisht duhet ta ketë parasysh ahiretin në këtë botë, pa marë parasysh se në qëfar pozicione dhe qëfar punë kryjnë. Çdo vend që është, në çdo kohë dhe vend që është, muslimani duhet ta ketë parasysh ahiretin dhe ahiretin ta shtin në këtë dunja dhe përmes punëve të kësaj dunjaje ta fiton edhe botën tjetër. Shumë falënderit, i nderuar, unë ju falenderoj që ishit pjesë e këtij emisioni. Lutem Allahun xhaleshanu t'ju jep shëndet, sukses në jetën tuaj dhe shpresoj të takojmë sërish në emisionet tona. Faleminderit shumë. Atëherë të nderuar teleshikues, jemi në fund të këtij emisioni. Unë ju falenderoj që kishi durim të jeni bashkë me ne deri këtu. Miru takofshim në emisionet tjera. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.